Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Iliria. Po takohemi edhe në të premte në emisionin thuhet. Sot kam nderin dhe kënaqësinë të pas një djalë i cili është një djalë punëtor, një djalë i cili po don me ngrit një çështje që po e shqetëson kohët e fundit. Është një djalë që vjen nga rrethi i Ferizajit, edhe që jam në realitet jam shumë i lumtur që po ka shumë të ri që po dojnë me ngritë zonjë për padrejësit e tyne. Sot unë kam në studio në emisioni thuhet Bujari i Merin. Bujar, mjë se herë dhe në Lam, thuhet. pandirit, të për emisionin, suksese, pandirit për ftesën. Faleminderit ty, Bujar, që pranove të me thonë më konë në emisionin thuhet edhe për me folë tematikën dhe gjitha to që ka neve në ashtesojnë për gjithdo ditë. Po, unë përdu me njësë pak kush është Bujari, që ka bon Bujari edhe me njësë pak edhe me familjen tënde. Bujori është një punëtor shqetësike vetë. Qysh i ri, gjithmonë e mbos një ondër, me pos një sukses, një të mirë, një arritje. Po në vendin që jetojmë lab, këndi që gjithë zda ndër është shu shpejt, Shuhet. se nuk ka përkraje, nuk ka të mirë ati vendin. Po Po, tregom pa, pak, do të thonë prej kush është. familjes, Bujori ka një shkullën e mesme në gjimnozi Kuvendi i Arbrit, Fejzaj. Pe aty ka një gjithë më problemet, ka një bullizimet, se ka marrë një fshatit. Po. Gjithë më një jam po një thymë, gjithë më një rëndumë. Po ta shjetoj në qytet, lab nuk bëshon një Dallem. dallim shumë ma pësi e qytetarë ose pësi e pini fshatit. Pikrisht dole në temë që aty ku emisioni jem gjithmonë, do me thonë, është në luftimin e bullizmit. Me që ti dole, atëherë unë e po të vetë më gjërësit, do me thonë, a ke përritu, do me thonë, bullizm edhe në fëmiri, gjëri më sot, edhe qështë ke përritu, qështë ke menaxhu ma sa një krejtë që situatë, se dhe me arë prej një fshatit, edhe me arë në Ferizaj, po menaj, në qytetin tem të në këtë rast, qysh është ka në soke një bulizm, Unë me qeve e teke dhe vetë. mendoj që për me menaxhu është shumë situatë e vështirë, është të ranë me menaxhu, një njëri që thyet i vynë ku më këfil, me dolë në punë, e vetë mja sene është që edhe shoqëria pak më ndimon atë pjesën e bullizimit, në që fësa ata dykush të bullizon e ki një shoqëri shumë të mirë, ata janë shumë shumë po pa arru dhe familjen që gjithë mund ndimon në këtë pjesën që është shumë shumë e ranë njerë që bullizon edhe që s'ja dojtë mija në dikujna. O Bujar, si fëmi, do me thonë, qka je bullizu më shumë të këtë rase, me që u ledhëm tim, për një me është diçka që një ashtë të setin i penjeve. Qka është diçka që ty të kam bitë në kujtjes gjithmonë, se përmende që ti e ka në shkollë të mesme në gjimnazin gjuhësora, me sa e di, Pa, apo? gjimnazi gjysor ka Okej, qenë, po. edhe sa e ke përjetu, do me thonë, për i fëmi, po më interesan, thelbi i sa, qa ke majtë në kujtjes që dhe ty dhe sa dëvëran, me thonë drejten. Krejt që akumojt në kujtes është ajo pjesa kur kom fillu shkullën, dhe me thonë shkullë fillur e s'ka posë bullizëm, se jenë kom me një pshatë, jenë kom me një rrethë, jenë kom një familje. Në pjesën e shkullës mes më konë fjolla ma shumë dhe që në ka vra kur përdur ka të nërë. Një shprej e shumë e keqë, shumë e ranë, ka që e ka vra zdo të ri që jenë kom pjesë e pshatit që jenë ardhë në qytetë me vazhdu shkullimin e këritësenë. Që që ke me nga gjuhë këtë pjesë? U konë shumë e fështirë, abë. U konë shumë e fështirë se ke mendu gjithmonë që ata janë një shkollë më nalë se ne, ku mendu që ishtë shumë përpora janë pe neve, po ju, nuk u konë e pjesa që ata janë konë para neve, jena konë njësoj, jena konë të barabartë, ku ka pjesa e mësimit, ku ka pjesa e kulturës, ku ka pjesa me morë pjesë në gora, ku ka pjesa me morë pjesë në sport, jena konë të barabartë. E aty e kumë po që jem të barabartë. E ju të bullizum për njerëzve caktum që të ta përmeni në të gjistë. Dhe me thonë, fjolla që e përmendit ti, dhe me thonë, qatë shumë të kavrasa që ti e mbojnë men në kujtjet E gjithmonë. moj men edhe sot, shumë e moj men, shumë më vret se pijeri që jam thonë. Po, se... Ti shkon kje ku, me si me Po, kisha menagju shumë a mirë. vese që po, normalisht, që dhe me thonë, në sot atila në mirë e gjenë me menagju situatën vetë në dorë këtë pjesë. Po, edhe një pjesë e shoqërisë është aja e cila në ashtu njeve që, dhe me thonë, mundi të bullizum për shak të rrethit. Dhe me thonë, ka rase ku, për shemëll, ti bullizosh prej një kolegu të se shoku të se gjithka, edhe pasaj është aja pjesa ku ty e të shtynja dhe shoqëria, dhe me thonë, edhe më shumë të shtynë në atë fluksin e bullizmit. Po sot, a ndjenë bullizm në pika shkurta, apo
më nuk më të kalu me menaxhu. Besoj që tash për kushtin që kem, e kem kontroll, për mushtin që e kem kontroll. Nuk është që na vret shumë si merr për bazë. Jo. Sepse do më kom çka që jam. I vërteti real. Shumë mirë, bujar. Bujar, ju tha që jetë kanë i tashmë në Perizaj, edhe punoni atë. Kalëzëm paka shumë, dhe me thonë, qyshu stabilizove ma me jetën në qytetë. Se me që vetë e thaj që ku marrë për një fshatit, është pak, dhe me thonë, qaja që ka shqetsu, po pasaj qyshe ke përjetu edhe qyshe vazhdojnë më konë jetën në qytetë, edhe pse... Një jetë për fshatit në qytetë, në qëfë se i menagjën situatat, i menagjën senet, nuk është shumë e pështirë. Nuk është shumë e pështirë, neve kishën a gabo për fshatin qytet, është gjithë mërë, me gjithë një tarë me matë mirë, shkoki punës, shkoki fëmive, shkoki shkollimit, se më shakë po ditë, tash po ko shumë pengesa, edhe kjo konë që në ka shumë shumë të me orë, me jetu në qytet. Shumë mirë. Bujara po dalim pak edhe të puna jote se sot të e bënë. Të regam pak qka bënë bujari sot si një djall i rritër, një djall i cili gjin me menagju situatat të ndërëshme, mundësit, hapsiren edhe gjithë shka tjetër. Kaldëm pak qka bënë bujari sot si një djall i rritër edhe i pjekon. Bujari sot punën në sektorin e gastronomijës, punën kamarjerë, këtë punë e bënë prej mundësës 18 vjeqare, e bënë një punë me vullnet, e du këtë punë shumë, është puna mas shumë ti që më bënë muni mirë. Edhe din që ato që e bënë. Edhe e bëj pu, edhe krejtë shumë në shetësën të kjo punë është që këtu ka shumë padrejtësi edhe shumë një kamarjerë bëllizot. Po, kemi ndodhja atë që kjo pjesë, mu për mjë shumë mirë që ti do me thonë një prej djemve të cilët po do në me ngritë këtë qështje shumë në nivel matë lartë, për shkak që sot bullizohet një i cili, do me thonë, është mbi këqyrës, bullizohet një kamarjerë, bullizohet... Një kamarjere, një shankes... Do me thonë, do fushë që njëri ju dënë me bo një punë të pasër, gjithmonë bullizohet, edhe pse unë e shpeshare thëmë që nëse nuk ishin kohën ata që nga mirë mbojnë pasërtin, nuk... Ai flukë si shumë i madhë, dhe me thonë ka me arritë dheri të koka i hunë, dhe edhe është nuk muj me menagju, dhe me thonë këtë pjesë edhe me menu, se qysh muj njerëzit me bullizu ose me përqesh dikon që dan me bëha një punë të ndashme. Shqetësimet i fundit, dhe me thonë, është që pjesa e bullizmit në kolektiv, në punë, kudo që ti ke punu, dhe me thonë, në të kaljumen. Qa po që shetëson të pjesë të tash? Ja filloj prej kuës ku kom fillu me punu, u kom një qendër shumë e modhe. Prej cilës e mosh ti ke punu? Prej 18 vjetëve. Okej. U kom një qendër shumë e modhe, kem punu ati gjithmonë si kamarjerë. Gjithmonë një fyj për pjesës misterijës, u kom një ranë shumë. Kem punu shumë gjatë, kem punu të tërë, kem punu dëmë tërë. Jem fyj, e ka rase kur nga ka shohë dhe nana, ka rase ku prejke pjesa komplet e familjes, dhe me thonë ti të në ku në dëmëtur, kenet me ashtetësim. Ka rase kur kolegës është ofendu, loj mënyre, na jem kamarira, na jem ata që shërbejmë, na jem e bojmë punu me vullnet, na nuk jem kafsh. Na nuk jem shërptur, na jem kamarira. Na e duim këtë punë, nuk e bojmë punë të zërit. Êshtë thjesht një zanot që e pëlqen gjithë njëri që sot e banë këtë punë e kamarijet, nuk e banë pëzurit. Gjithë mund e pëlqen këtë pjesë të punës. Êshtë punë që gjithë kush që përnëse të kamarijet, letë ati në krejtë që e bojmë me vullnet. Ju veç me shku në punë me kryu një obligim. Po, qka ty mas shumë që në këtë pjesë shqetson, edhe ka shqetsu djeri masa që ti e në punë? Dhe me thonë, ti e the që tu ka... Juve personalisht, besoj, të ka ndohë që të ka sho prindje, ose diçka të ngjashme, a? Po. E që kërë qëtësimi ma i malë? Prej, e ki fjone prej mishterive, apo ki... Tash, prej... Po, fillojmë të pjesa mishterive pu. Edhe të pjesa mishterive pu, edhe të pjesa në atë kruën kur kem punu, tash si 18 vjeqor, tash kem vazhdu, ka pos edhe shefa, që janë cilë shumë keqë.
Ka pos menaxhera që janë kon shumë të kshe. Pa harrua dha pjesën e menaxher që ka pos menaxhera shumë të mirë. Gjithmonë kur të flasim për pjesën e keq që ka mohon edhe pjesa e mirë. Apo kupton? Edhe kjo është shqetësimi më i madh. Jemi deri sot që punoj kamare dhe vazhdoj të punoj dhe kam e vazhdu me punu që kam e full realitetin për një kamarier, kamarier, shankiste dhe shankiste, gjithë mund kam i përfshi këta se këta janë zemra e kësoj pjesës që e bojmë na, shërbimin, të mijena që i prej se musafir, ke musafir shumë të mirë, ke musafir shumë të kështë, labë. Për shambull? Ta është për shambull, qa që ketë cilët në tavolina e kur që kështë me morë përosien, edhe fëmija e tina e ka morë kulturën e tina, cilët te për keqë. Për shambull me qëfar fjallë? Arrogancë, staktan përshëndetjen, është shumë e rëndë një kamarier mos më kthy përshëndetja. Se po shkojmë në mënyrën më të mirë për përshëndet, për urë mirë se ardhje, edhe ai me arrogancë as nuk ta kthen përgjigjen. Një të ngjashtë bën fëmia e tina ose gruaja e tina, ka shumë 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 janë sa në shumë të këshia për një kamarier, mënyrën që shkon ti edhe e bën se na jam tankun me vullnetin më të madh që e bën atë. Tankun me vullnet e bën. Edhe pasaj ju e kini një orar ka që gjatë, do me thonë të ndilin kam, po dhe nëse jeni edhe. Moment, po, aty është problemi që du të me kuptu thelbe se na punojmë të tërë, edhe momentin që kom ishte ri, edhe du të me nejtë vazhdojmë edhe dumë dhe tërë, për ata njerës mi shërby, ata njerës mi prit, edhe ata du të me posë respekt për neve. Ta është edhe nuk jem ka ofshem, ka marjera, e bojmë punë me vullet, e dojmë punë. Është e rëndë edhe kjo pjesë, sinqerisht është shumë e rëndë për shkak që në vendin tonë na e dimë se si shkojnë sanë, po është shumë shumë më e lehtë nëse secili prej nesh kemi medalja dhe me fol historinë tonë në rrethana në gjithçka që neve na ndodh në jetë. Unë për një metë përgëzoj shumë për këtë iniciativë që ti e ke marrë në dorë, nuk është e lehtë. E di që kam të prit sfida edhe më të mëdha, po e të lumë që po dënë me ngrit një qështje që është shumë prezente, unë nuk e di punën e një kamarjeri, me thonë të drejten, që e dinë mësë mire këtë piesë, po po më vjen mirë që po dënë me ngrit këtë qështje, sepse është shumë e rëndësishme. Edhe këtu pas djemë si kur te, menoj që shoqëria jonë ka më konë shumë më e mire edhe më e qetë, më e pastët edhe më e dashëm e s'nesh. Që që është mirë, që se të li penjesh, më ngrit në kombë edhe me thonë që ato që është, edhe mos me leju dhe me thonë tjetër me t'ullë, fundi fundit, ti po e bën një punë, në këtë rast, po duhet diçka tjetër më lirë, po jarë. Ka edhe prej kamarierave të cilët punojnë, nështë edhe për që nuk kanë mundësi më të mëdhaja edhe detyrojnë me punu në ndështë ajden, edhe kjo pjesë është. Kisha me thonë, pak është kjo pjesë. Pak është që ju e thakë që unë e bëj me qefë, ka nështë që edhe detyrojnë taj me bëjnë. Menoj që pak është kjo pjesa që e kam pa qërë këtë punë. Kjo punë do përkushtim, do vullnet, do se ko sfida. Ata ko sfida, ki më përbol me loj dhe njeri, ki më përbol me loj loj shefi, me loj menagjere, menagjere. Pa morë për asy që tash jetujmë, që farku jetujmë kem edhe menagjere, ju vish menagjera, edhe du të me pos shumë shumë kujdes si kamarer tash, në qëfë se është një kamarer, për një natë pjesën ishë pasjelë shumë, ju i eduku, ajë nuk vjen me bo me vullnet atë punë. Ajë nuk e dënë atë punë. Kjo punë të thash është e ndishme. Po, po, pa që kjo punë është e ndishme edhe krejt problemi është që ajë nuk vjen me vullnet, atëherë ka shumë probleme me stafe, me menagje, me gjithë shka. Jo paka shumë, dhe me thonë kaldut atë pjesë që ke fështi, dhe me thonë erë pas erë në pikat shkurta, po cilë jo shkon aji momenti ma i fështirë në kreqit karjerën tonë dhe që e punën si kamarja, që ti ke thonë ma, unë po du më dërzu për kësaj se nuk po maj ma. Momenti ma i fështirë, o konë labë, tash gjithmonë një jem shqiptar edhe sfera e familjes kur prejkët, jem njës ma të ndishëm. Po. Aty o konë, momenti ma i pështirë, kur jam përplonë senet edhe o shohë komplet familja, kur dhjetë që nuk unisë thelbi për kamarierë, gjithë mund kamarierë e ko veshërbimin, senet tjera përgaditën tjetër kënë, edhe kamarierë e ko veshërbimin, që si ati si ka pëlqy të shka, sështë që e ka bo kamarierë, e aty ko momenti ma i pështirë, që këmë thonë kam u dërzu se nuk kom dollë, une më më shohë familja. Po po, kur e këmë këthy, a unën negative, këmë dosh me këtyn pozitive, krejt që akum kuptu, veç njërës i një raun të e kam bo këtë sen. Që shke reagu në këtë ras? Në këtë ras, shumë të fështirë.
Kjo rast shumë i vështirë thash është ajo pjesa që është një skurt për krahojnë ajo kon pjesa kryesore, pjesa shoqërisë na kuponuin. Ajo më ka përkrau që më qetësu gjendja, me vazhdu puna, edhe mos me kthy kur shpinën pra mas me qy se kush është ai që të ka fy, të ka ofendu, po vis me vazhdu në punë. Për këtë anë që janë të na po tash, për me theksu buk falesh këto, dhe me thonë ty edhe të ka përplas ushqimi për ftyre, nëse gudzej më shprej këto, a? Në ashtë asë kisha thonë për ftyre se që do me reagu pak më ndrysh, po, po, në me thonë, kuptimin që është ftyre se është hullë. Po, është në nëshmim, dhe me thonë, edhe për ushqimi, dhe me thonë që ti ja gjund, është shumë në nëshmim, dhe me thonë edhe kjo pjesë është konë, është, a vazhdo me konë prezente halja kështu, apo ka njësë me ndryshu sanët? Prej kus, ta që punoj, nuk ka ndryshu kur gjohë, të mishteria janë kalzuva, që shë konsiderujnë kamarierin, po shpresoj që një ditë ka me ndryshu, mu sillën e kamarierin mirë, mi a dhamë porosin, mi a këthy për shëndetjen, me busqeshje, se një sojna me busqeshje shkujmë, asë njëherë nuk shkujmë agresiv, Me si cili kemi problemet e tonë, edhe mi marrë mi qumë punë, edhe na tani bëmi shumë. One si ri, si bob, si krejt që jam. A, ju jeni edhe bob? Edhe bob, po. Une i kam shumë problemet, e dim që kemi probleme po, krejt. I marrë me ata probleme, i lëmë të dera dam. Mas një kur dalë, dura mi marrë one, se s'mi marrë kërkosh ato probleme. Po, po me probleme nuk shkojnë punë. Dura me shku i pastër, i këfjellët. Se gjithë se janë nga astronomi në thashë është e ndishme, edhe për atun me posë shumë kujdis. Është, storja jo që është edhe emocionuse se bujarë. Për shkak që thash, po do me ngrit një qeshje shumë të madhe dhe të ranë publik. Po është edhe ndjishme për shkak që thash edhe një herë që ka edhe, kamariera që punoj, do me thonë se nuk ka rrugë tjetër. Ska rrugë tjetër. Qatë alternative, kanë qatë rrugë, kanë atë duhet pa tjetër me vaqë që ka. Kështu që edhe këtë pjesë nuk mujna me më hujtë që është prezente. Ajo, po. Kalëzëm pak edhe, dhe me thonë, qka të ka bëth ty më të forën këtë pjesë? Ku e kemë gjithë motivin më përbol në krejtë sfidat edhe në krejtë të sanat? Motivin, gjithë mërzije që e këmë posë gjatë punës, si të tërsh, si do më tërsh, gjithë mund u konë bolneti maj madhë edhe për me dollë prak nesin pun, u konë familja, kërë jam këthuj atë që më ka prit, gjithë mund e busishur, gjithë mund më ka ik atë lodhin e modhe, lodhin e tepër, da me thonë nona, baba, këta janë ata dy që sërja më rëzu, janë konë që më kanë vëndë dërën, të që me në vazhdu, me punu, u së më nëllë kërë. Ju i kini edhe dy fëmijë apo? Po, Ajonin, Azrën edhe Nusën Kaltringa. O, oh, sa mi e po e shumë. Kjo pjesë e këtyn është, unë e thamë shpesh, ajo rofeja gjatë ditës, ku e kini strej, shkën strej është, e kini strej që përt. A i plëcum, po dalë pak jash, a i plëcum si prend? A i plëcum, a ka plëcu fëmija? Perfekt, zbesoj që jam se... Po kuptoj, po më nej... Ashti, më konë perfekt. Po më nej, po, atë ka plëcu, a i plëcu më tash me... Po, shumë mirë. Edhe bullnetin e kom posë gjithë mund tash, po me këta e kam bullnetin shumë atë madhë. Shumë atë madhë. Shumë atë madhë, kam bullnetin me këta, zë dërëzu në asë njerë. Sa mirë. Shumë mirë. O bujarë, po këthejmi pak edhe të shqecimet e tua, pse vendose për me bo historinë të andë publike, edhe pse vendose për me folë për tematikë që është shumë ndishme, sot, edhe është për tërë keq, me thonë drejten, pse vendose pikrështë. Lab, këtë histori që për e bëjone që për e tregojone, nuk është që i ka ndodhe veç bujarit. Kuptej, po, kam, nuk është publike. Kam shumë kolegë, kam shumë kolege, që i ka ndodhe shumë rrasë, po, shqecime. Kam që takuna me ta edhe e treguin gjithë rrasë dhe sen. Unë e kom dollë me thonë publikisht që dhe ata mi mbrujt. Po, po. Që dykush nuk mund me dollë me thonë. Po, se të nuk e kemi guximin po, e... Kom dollë me mbrujt edhe ata, se dhe ata e meritujnë njësoj, sikur une që e meritoj mu trajtu mirë. Mu trajtu mirë, edhe ata e meritujnë. Edhe ata e ka një familje, edhe ata e ka një shosni, edhe ata punujnë. Për ato edhe për ata kom dollë pak mi
ndimu, mi motivu të tjerë. Mi tjere. Motivu, pa tjetër. Po qëka të bëni ty e ai kliku, qëka të bëni që ti me bëhisërin publike? Të regam tash. Lab, ti e kongresuri që ja motivu që e bulizu shumë, edhe e konë te që e konë morë guzimi me dojtë si për ti me fullë, pa drejtësi që tu kam bëmë, të këqia që tu kam bëmë, edhe unë e njësaj labë e kom një vjetin, njëtin asë kur ti qështë, që jam bulizu, edhe ku më arritë me morë furtën me orë, me të regu senet. Kjo kje për mu emocionu se shumë besëm që nuk e kisha menu, do me thonë, që faleminderit, sincerisht faleminderit, po më vjen mirë që ke marrë forcë, po unë mendoj që ka gjeme edhe më të forcë sa unë, po nga njerë mungon guzimi shumë, po më vjen mirë edhe njëherë që ke marrë forcat edhe me dalë edhe me folë për padresit. Unë në jetë më jam bërë shumë padresi në jetë. Këmë thonë, emisionin që cilin unë tashmë e kam, në fokus nuk jam më unë, jeni ju. Jeni ju, edhe krejt publiku, do me thonë, që i dedikohet juve edhe se cili prej jush është i mjecardhën televizionin tonë edhe një emisionin thuvët, përshak që unë e kom kaluat kapitull. Vërtet kom pas një rrugë tem jo të mirë, kom esë me njerës jo të duhur, edhe gjatë jetës normalisht që më kanë gjujt njerëzit me gorë, po sigurisht që ata gorë i kom bledhe dhe e kom bërë kala. Përmizohi labë. Kështu që edhe në përgjithë ty që ke marrë motivin për me folë se është gjithmonë dikush do të me dalë edhe me thyrë një shablon. Edhe për këtë pjesë, dhe me thonë, unë nuk e ditë një kamarer qysh më të rajtu, po ti e di më së miri. Tash po dormi edhe të e pjesë a lapë, tash jem dikon 4 vjetë e fundit që punim në gastronomi, jem pjesa me kërkume në Kosovë. Gjdo folë që e zdo restaurantit e kafës, jem na që kërkume mas shumë ti. Jem na ata target. Që ka nevoj gjithdo ven për neve. Jem do me thonë shtresa mas shumë t'i kur kërkumi. Do me thonë na tash po dormi që nuk jem kafshe, nuk jem shërptur që kelt. Do me thonë ka fillu, mi morë dhe drejta kamariri, ka fillu me pas një furt shumë atë modhe që kem pus. Tash t'u e ngrit edhe zonin. Po. Kjo është edhe një pjesë shumë i madhe për tjetë edhe për projekte ta. Po fulli tash e pjesa dhe e menagjera në atë kukur. Ka posë rast në qëfë se një kamarjerë konë shumë një smutë, s'ka do 2 ditë në punë, 3 ditë është zavendësu me tjetër kanë, nuk ju ka për... Do me thonë, menagjeri ka një rolin edhe të drejtorit, a? Do me thonë, te në 4 vjetë e fundit pru, edhe drejtorit. Do me thonë, për më konë një menagjeri, suksesën gjithë mund në doshë më shkel për në tëri. Për me marë pozitën pasaj aji? Pa tjetër. Pozitën e shumë sene tje lavdautat. Po së të tash, kur jetëm këtë ku në 4 vjetë e fundit, është e pjesa që e kam po që njerë që kam nevoj për kamarira, shankiste, kamarira, kamarire, gjithë shka. Kretë do me thonë, veç ka fillu muni kamariri, tamam kamarirë. Po, i vlerësumë. Sin shpit vetë. I vlerësumë. I vlerësumë, sin shpit vetë. Në që se një nuk punën sin shpit vetë, atër e skora ati jasë njerë. Për një me është diçka që këto historitë nga bojnë edhe mu emocionu shpesherë, se për një me jënë të pakt, ata që të dalin edhe folin, qo publikisht, qo tavlinat besoj tona, gjithmonë flitet kjo në shoqëri, në redhë, në... Po publikisht jënë të rallë, me thonë të drejten, ishdash sa ma shumë e dalë, sa ma shumë e folë, se ti duhet me pas meritat e veta dhe me kërku që do që do me thonë e meritan, fundit. Kalëzëm bujarë edhe diçka tjetër, që atë janë cilësit kryesore që përshama përmënoj do të më pas një kamarjerë për më ka një sukses shumë edhe mësë me u përullë, dhe me thonë djerin qatë pikë, a do të me ditë në kodrën e qasaj, apo fjeshtë në ashta, fjeshtë hajse pe përvoj diçka? Gjithë mund thash bulneti ka më honë nëmër një, edhe menagjimit që menagjën situatën të kur të përnoj ishtë në venin qytë, Thash, vjetë që i kemë bona, po di me menagju pak a shumë, siljen e njerëzve ndaj një kamarje kamarjerës, edhe kemë arrit, krejtë që kemë arrit, është mësha në i ka bo, përvuje në i ka bo, me menagju situatën, në që se ki të bëjsh me një klient, dopt, me një të mirë, me menagjer të mirë,
me menaxher ju të mirë, dhe me thonë, përvoja edhe vullneti, me mbrojt punën tone, drejtësien tone, që sot për sot që e bojnë e punën. Kër njëri e dënë një punë që dhe me thonë e bëmë për kushtim, gjithë mu ka me pasë sukses. Për dhe me thonë që aja është aja mënyja jote që ti e bëjnë me qep, a? Aja është pjesa që është jam vitur që ti e bëjnë. Për to. Bujarë, bujarë. Bujarë, a menon që prezidenta jote në media që ke dalë, ka me influencu edhe ka me pasë ndikim edhe të krejt kolegë, të krejt ata që të përcjellit në ndjekin ty, se ju e tharë që më herët që ka kolege që kanë të njëtin sen, po nuk uzojnë me dalë. A menon që ka me pasë një vetëdijsim pak ma ingritën? Besoj, shumë besoj labë, edhe besoj që ata që e përcjellin këtë emision, edhe ata njerës që nga kanë ofendu, besaj që kanë mukë të rritu pak, me thonë që ka dalë se ku ka kamarjes, ku ka kofsh. Mm-hmm. Besaj shumë, besaj që një ditë kena më respektu ma shumë që respektu mi. Besaj shumë. Po, të rëgëm edhe për pjesën e ju punoni me një vend, dhe me thonë, si një kamarjer, me një restorant, apo? Po, me një restorant shumë sukses, shumë qërë në Ferizaj. Qërë silët shefi me tyje? Këto... Kjo për më interesant. Po, te puna shefit... Të për me nga të më pak. Unë e fulli drejt për fulli, për tash e këmë bu një ku aty që punoj. Që sa vite? Një vit e këmë bu aty që punoj. Dhe me thonë, për momentin e kohë dhe itë që. Është një shaf shumë i mirë, është një shaf shumë i sjellshëm. Mundesh me pas kontakt me to, se ka shefa që s'mundesh me pas kontakt me to. Po, është shumë i mirë. Jo që përlevdoj që punoj aty, jo, okay. Po, për momentin e ko vejqe. Këtë rast, unë dhe ti pasin pas fatin në drejtora. Se dhe unë të temin e kam, dhe me thonë, jo dhejqe, një mi, unë, gjithë qyshe, ja. Po, Dhe na dhejqe është, kulmin nga sërmi, kur të është dhejqe. Është mirë, qëre, pjesa e drejtorit është shumë e rëndësishme, se të motivon shumë. Po dhe stafit po, normal është edhe stafit, kolegëve. Nuk është një staf. Nuk është një staf. Kamarësisht që sot ka konkurencë shumë të madhe. Është një staf shumë i mirë edhe atë. Edhe pse ka konkurencë, edhe pse se cili do me thonë qëtyn me brylla, po gjithës e ti dëshme po punë mas mire. Edhe ti dëshme kona i që e uvhet timonin. Apo po jare? Pa tjetër lab. Këtu të kjo punga që e bojmë na kisha me cik një pjesët menagjes është shumë e sukseshme edhe e përshëndes shumë është bëhe lizi. Aja më ka thonë një fjallë që s'muna me arrukur. Kusht bulizën, kusht ofendën, banu maj fërt. Shumë maj fërt edhe veç për para më ka thonë. Aja më kalon një pjesë shumë të mirë aty që edhe pe përdujë shpesh herë, po bona maj fërt kur njerës po më ofendujnë. Në gjitha mënyrat. Apo vazhdojnë, më falë, apo vazhdojnë halja, do me thamë mu ofendu të për juve... E thash, kjo... Nuk ka mundohet kërë kjo ndoshta. 4 vjetë e fundit ka ndryshu të kamarirat pjesa e shefav edhe e menagjera, a mishteria do me thamë janë njëtë nivel që ishë kanë qenë për fillimi që kena tonë në më dhe. A kanë shumë kërkesa të më dhaja kur të vinë, me thamë, a kanë shumë kërkesa që une qëta dhe u kry? Ka shumë kërkesa që bënë, po na përfulli në atë pjesën që nuk dohëm i jashtë atë reglav që i kemë aty. Se si cilë restorant punon me reglat veta, na nuk, edhe nuk na u lejot, se është shumë e mira jo, po edhe nuk dohëm i jashtë atë reglav të punës që e ka përcaktu puna më rënat të turve, nuk dohëm i jashtë atë reglav. E që kishe me vequ, dhe me thonë këtë rast, kreqit eksperiencën të ndë, qysh kishe me rëmullaksu krejt qëta për te sfidave, lodhës, mundit, sakrificës të ardhë për një fshatit në Ferizaj mu punësu, mu ka një djali zoti, mu ka një djali cili dhe me thonë është taman me kam në tokë që thonë edhe qysh kishe me rëmullaksu krejt qëta a kam vetë dhe me thonë diçka që ti thu aten ma mirë nështë atë që shaboj diqka tjetër, sësa që shakon kamarjerë. Ja, ajo pisa, ku këmë thonë ma mirë kë shaboj diqka tjetër, sësa kamarjerë, u këmë
Sa pa efeksove, do me thonë, po. O kom pukre jam pun i tash, për këtë ku nuk jam pishman kur që jam bu kamarjerë, kom fitu shumë përvuj, shumë sene, shumë të mira, shumë të qia, po. Bis që kisha me thonë që gjdo të revit, gjdo të rejës punëni edhe se me punë arrinë gjithë. Gjithë shka. O bujarë, unë kam, unë shpresoj shumë që historia jote ka me marrë, që agjen që thujem nga ka me marrë dhejën. Shpresoj shumë, se do me thonë do të më folë, do të më folë, do të më punu rrëth kësa, edhe më punu nuk është që për më folë, se thajnë të avullinat e tonat gjithmonë flitët dhe me thonë, po nuk punuat, shumë pak punuat me thonë të drejten. Kalëzëm një rast prej kolegëve tu që fjesht, do me thonë, është një maskesi, edhe që nështë ka dhënë edhe porosi që kur ti një ditë dënë me bo historinë publike me thonë që të lutë në vethuje që tha, se jo se cilje e ka guximin tanë temin ose tati ose tati, një rast që do me thonë e ka rëzu shumë. Pa përmen e emra. Ja, emra, ju së përmen e kësha me vishu ato dy djem që i kumë shumë fota ata, pjesa shëshnijës është ata, ata këta, këta janë ata, është një që këta djemë? Këta djemë të janë sigur një pjesë e familjet, që përse e ki një shëshni shumë të mirë, që s'ko asë një herë thikë ma shpine, ajë tjetëri me të kuqë anë e është Bajrami, kënë mesë është Adriatiku, unë e pjesë e ty në atë. Dhe me thonë këta janë vërshetja jute më e madhe në shpuna? Këta janë thashtë është një atë tamën reale e vërtet, thikë ma shpine s'asë një herë. E në që përse e ki një shëshni të vërtet, një shëshni të mirë që të përkrao, këta janë që shumë herë më kanë përkrao edhe kur janë fypi dikujna, këta janë ata. Kjo ka shumë rëndësi. Këta janë ata që më kanë shtyjë, bërë, vazhdo. Zbanë më dërzu. Zbanë më dërzu. Kur nuk do të më dërzu, bujarë, pa më varësef që nga qesin sfida dhe edhe lodhje njerëzit, po viq me punë me nëjë që arrijet gjithë shka. Pa punë nuk mund më arrit, edhe këshu që... Puna, vullneti, këta janë. A më tërgëm pak edhe për jetën tonë private pak a shumë, tërgëm pak vullneti i thellë ku qëndrën, se unë e di pak a shumë, ku qëndrën, se që do më konë pak modest. Me sa di se ju i një... Suksesi gjithmonë si më punë, pa morë frasë ju qëfar punë në bënë, gjithmonë është suksesi dukja, ecja, kitë senet është pasërtia, është gruja ja që të ndimën për gjithë shka, ta e masë në e vinë pjesa e fëmive, po. Këto janë ata që të bojnë sukses shumë. Po, me sa di bujarë ju e praktikoni edhe namazin, a? E praktikojmë labë edhe namazin, besoj në këtë fejnë, besoj në fejnë të në fejnë islame, që është një fejnë shumë e pastër. Se di që dhe me thonë kompanja gjumon. Po, është e pastër edhe besoj shumë në zëtë. Besoj që kjo kanë, praktimi i namazit besoj që kanë ndimu shumë në gjatë të rukëtimit jetësorë. Shumë. E din labë të tash, edhe vetë këndu ku ke posë shumë krizat në voja. Po. Dhe me thonë gjdo namaz që të sënë, shpirtënisht, fizikisht. Edhe e pjesa konë shumë e mirë kërë e një rahat. Kërë e falem dërën zutin për të mirat. Për të zote. E lutë më t'i letë sudhin vjetë. On të nëzira këto, shpresoj që është... I falë tira. E gjithë që do me thonë, on e të kompojnë në gjumat, me thonë të drejten, edhe jam gëzu shumë kur të kompojnë për gjumat, se është shumë e rëndësishme kjo pjesë, po nuk e di nëse të didashtë me nëzirë në publik, po on e nëzira, nga gazetarë që shto i jemi, nga nëzirë në sene dhe kur zdojnë tjertë. On e di që ti i modest edhe nuk dënë me nëzirë, për këtë arsye, do me thonë, e kuptoj shumë mirë. Bujarë, që kishem ju thonë atyne që po nashojnë që sot janë të bullizum, që janë të nënqmum, që janë të shkelum, edhe janë në një luft me vetën edhe me të tjerët, edhe nuk e dinë se ka me shku. Unë e di që ju, do me thonë, nuk i përkis një fushet të caktume, po si cili për njëshk jemi që kemi përritu diçka. Të regam cili është ajë mesaj. Labun e mesajin që i kisha thonë për ta njerës. Ta njerës janë të rëdzunë të, këmë kësha thonë qëj, vazhdojni esni, asni herë me këshu në bropa, vishë për pora, me vullnet, me gjithë shka, asni herë, musë më drëzu. Se në që se drëzush,
Zbesej që këj me po sukses me as një punë, as me ndollë bullizmin, as me arrit në punë me po sukses. A i thu gjitha të një me dollë edhe me folë edhe me mësë më ndollë kur për këtë pjesë? Kisha thonë punë. Se nuk është tërë? Si cëli punë, nuk është tërë, është mi me mbrojt gjithë drejt, tonën, shukit, kolegët, gjithë qka me mbrojt. Bujar, na edhe pak jemi ka fundi, me thonë, na këshëm nejt edhe epizodat, kishin shku 2, 3, 4, 5, bujar. Se jeni djallë i mrekullueshëm, jeni djallë i Zotit, po mbi gjitha jeni djallë shumë për tokë, edhe të përgëzoj shumë për këtë pjesë. Gjithçka për fund më thonë kështu, sonte po na shohin familjarët e to, po na shohin gjyfrinët e to, gruaja jote, edhe fëmijët e to. Për hirë të parë në emisionin thuhet, çka gjitha kamerat janë në favorin tënd, çka kemi ju drejtuar, çka kemi thënë që s'ju ke thënë kurrë asnjëherë? Si të gjush ka mirë drejta jo? Lapë që pje drejtuna saj që të, të prendë gjithë mu në e kërkojmë halolin. Jam lipi halolin, ju kërkoj folje që i këmë mërzit shumë herë se jam hosin idealiri pak problematik. I këmë mërzit, ju kërkoj halolin, te gruja përgëzoj për punën që e banë ndaj mije edhe e lusë me vazhdu. Vish me që të gjendje që shështë e falemderoj shumë. Edhe ato, edhe më së arraj që s'mojmë pa e falëndëru këtë pjesën e shoshnijës. Se edhe këta janë thasht një pjesë e familjës që shtrinë. E familjës, pa tjetër, po, pa tjetër që janë pjesë e saj. Bujarë, për mu është konë shumë knasimet po në studio. është konë knasi shumë e madhe edhe dy fishin e asaj që ti je, sepse unë do me thonë, peq do me thonë ka uzën që po do me ngritë në publik, jashtë mase përgëzoj, po edhe gjithmonë e kimë bështetën temë. Kështu që për çdo kauz, për çdo sen, unë jam gati për me kanë afer edhe në kratandin, sepse po dënë me zhduk një dukuri, pa më martesh se nga një mujna me zhduk, po gjithës se më mundu të pakten se të li penish. Unë po du me të falenderu për i shpirti që sot je kanë edhe ke nda historinë të ndë. Shpresoj që ti ki mu kanë një djallë që ki me influencu shumë publik edhe ki mu kanë një djemë të cilat kemi u dhonë shumë shpirt edhe gjitha atyne që janë sot duke luftu me jetën, me gjitha ata që cilat bullizohen, nënçmohen, shohen edhe në format të ndryshme. Ja, pa ndihë për ftesën, të rëjë sukses edhe ty, edhe marto më shpirt. Zotri, ma më rëpjarë, ma këto sene se ma sejnë tani, a që din që shkrujnë për talet? Se për ma bëmë kështë? Faleminderit Lavanë. E faleminderit ju. Faleminderit për ftesën që ishe edhe pranove ftesën për mua në emisionin tuaj, edhe shpresoj që kemi më pas në aktivitete të tjera. Shumë. A dhe të dashë shikues të Radio Televizion Qeveria, sot unë kisha një djalë të ri, i cili ka ambicie për jetën, ka ambicie që me bë diçka në të fushë, edhe don me ngrit një çështje që është shumë madhore. Don me parandalu bullizmin edhe në kolektiv. Unë për ne jam edhe i emocionuar sa herë që kam temat e tila për dhe personalitete, unë e quj personalitet, sepse për dënë me ngrit një qështje shumë madhore. Daj, unë vërtet për du me falenderu. Kisha mi drejtu edhe gjitha tyre që me pas kujdes në daj atyre të cilët punojnë, qoftë kamarjerë, qoftë në biqyrës, apo diçka të tilë. Mos t'i paragjikojmë edhe mos t'i ngarkojmë edhe në forma psiqike, sepse se cili prej njësh, e bëm punën me shumë dashni, me shumë vullnet, edhe nuk kemi nevoj me pas edhe një dramë të madhe në vete me mbajt për gjithë ditë. Andaj, në kuptoni, sepse jemi njerës, gabojmë, flasim, po mbi gjitha e rëndësishme është jemi njerës edhe të vazhdojmë për para, pa më varsish që shpesh herë dini edhe me na gjujt me gurë, po se t'i lipi njësh mundohemi që ato gurë të thashe edhe njëherë që këthejmë edhe të bëjmë një kalot madhe. Dere në javën tjetër, unë ju përshëndes shumë edhe shpresoj që ju pëlqeu historia e djalit në fjalë bujarit. Shihemi në javën në vazhdim.